ju thash pak më parë se të kemi një të ftuar të veçantë në lidhje Skype dhe është pikërisht me ne trajneri i Ballkanit Ilir Daja. Mirëmbrëma, mirë se vjen në Studio Sport. Mirëmbrëma Vilma, mirëmbrëma paneli. Në fakt është kënaqësi sepse ju s'para nuk para dilni shumë shpesh në media dhe aq më tepër është kënaqësi sepse normalisht rezultatet flasin. Po bëni shumë mirë me skuadrën tuaj, me Ballkanin, i keni dhënë deri tani dy tituj kampion, do të merrni të tretin, jeni gati për të tretin, se keni fituar edhe ndeshjen e fundjavës 4-1 përballë Lirisë dhe jeni ende në vend të parë. Atëherë, në janar bëj gati 2 vjet këtu në Kosovë, në ndrejtimin e Ballkanit të Suarekës. Kanë qenë 2 vjet plot me suksese, ndoshta dhe historike, jo vetëm për futbollin e Suarekës, sepse kanë qenë 2 tituj kampion, një fitimi Superkupës, po kanë qenë dhe ato që kanë qenë historike, për herë të parë një ekip nga Kosova ka marrë pjesë në grupet e Conference League-s dhe këtë e kemi bërë edhe vitin e parë dhe përsëritëm edhe këtë vit. Kështu që këto 2 vjet kanë qenë ndoshta duke bërë një paralizëm ashtu siç kanë qenë me Skënderbeun një periudhë goxha e mirë në karrierën time si trajner, ashtu ka qenë edhe kjo paralizë dhe kjo periudhë këtu me Ballkanin e Suarekës. Okej, okay, keni bërë fakt një paraqitje fantastike në Conference League, ndeshjen e fundit mundit të Dinamo në Zagrebit. E thatë dhe ju që keni bërë këtë sukses edhe me Skënderbeun. Megjithatë, ku qëndron Chelsea? Te grupi, te lojtarët, te ju, te vet klima që është në Kosovë, te skuadra e Ballkanit? Unë them që Chelsea suksesit është gjithmonë bashkëpunimi, është një investim goxha i madh prej disa vitesh i presidentit Arsim Kabashi që ka ditur të afrojë brenda këtij grupit një grup futbollistësh jo vetëm me cilësi, këtu edhe trajnerë që kanë punuar përpara me në Ballkan. Janë aktorët kryesorë që janë futbolistët, që me gjithmonë janë, përveç që janë futbolistë me shumë cilësi brenda, por kanë një kohezion, një shpirt apo frym grupi të jashtëzakonshëm. Sigurisht që pastaj në suport të tyre vim edhe neve, unë bashkë me stafin që drejtoj. Pra, gjithse cili ka bërë punën e vetë në maksimum dhe shumatorja këtyre gjërave ka prodhuar edhe këtë sukses të dotoja historik në futbollin e Kosovës. Okej. Daja, unë do doja që në këto momente të ndjekim material të veçantë përgatitur Enkas për ju, është një profil i kolegut Ervin Sina dhe më pas së rikthehemi. Në verën e vitit 2005, opinioni futbolldashës në qytetin e Elbasanit e priti me jo pak skepticizëm emërimin në krye të stolit të Ilir Dajës, pas largimit të ndjerit Artan Bushati, i cili ishte shpallur nën kampion të vendit ekipin Verde Blu në sezonin 2004-2005. Një skepticizëm që buronte nga arsyetimi se kishin të bënin me një trajner pa eksperiencë në nivelet superiore të futbollit shqiptar. E vërteta ishte që Daja po menaxhonte për herë të parë një ekip në kategorinë kryesore të futbollit ton dhe për më tepër mes presionit për ta shpallur kampion. Ishte në fakt herë e parë dhe e fundit që një ambient sportiv i një klubi shihte me skepticizëm një trajner si Ilir Daja. Prej atëherë, kur edhe fitoi titullin e parë në karrierë me Elbasanin, e deri më sot, Ilir Daja ka fituar trofe, ka arritur rezultate të ëndruara sportive, është gënjur mes të tjerash nga pritshmëritë që kishte, por kur më askush nuk e ka parë me skepticizëm emërimin e tij në stol. As kur mori Dinamon, me cilën në 2008 fitoi kampionatin e dytë në karrierë, e as kur e fitoi këtë trofe edhe me Skënderbeun në 2018, apo së fundmi, dy herë radhazi me Ballkanin në Kosovë. Nuk e pan kursesi me skepticizëm as kur i besuan dy herë stolin në Kavaj, apo edhe kur në Vlorë kërkuan me ngulm, si kurse edhe kur e thërritën dy klubet emblem të futbollit shqiptar, Tirana e Partizani. Për të uljeve dhe ngritjeve që janë krejt normale në sport, 56-vjeçari Ilir Daja do të mbajtë mend si trajneri i parë shqiptar që ia doli të drejtojë dy ekipet tonat në Shqipëri dhe Kosovë drejt fazës së grupeve të kompeticioneve europiane. Fillimisht me Skënderbeun e Korçës në Europa League dhe pastaj me Ballkanin e Suarekës, deri më tani dy herë radhazi në vitet e fundit. Shumë kush mund të ketë fituar më shumë tituj si trajner në karrierë, por askush nuk ka mundur ta shoh veten në tre edicione të Kupave të Evropës me dy ekipe të ndryshme shqiptare. Rekord vështirësisht i thyeshëm.
Ata që e njohin nga afër si futbollist dikur e pastaj si trener në 3 dekadat e fundit, e din shumë mirë se forca e Ilirdajës është pikërisht modestia dhe qetësia e tij jashtë tipologjisë shqiptare dhe natyrës prej Ballkanasi. Të tjerët, që janë familjarë dhe miqtë e tij më të mirë, e kanë të qartë se përveç se një strateg në stol, Ilirdaja është një trener që menaxhon në mënyrë perfekte marrëdhëniet me lojtarët dhe atmosferën në dhomat e zhveshjes. Nuk është rastësi që psikologjia është fusha që mbush më tepër bibliotekën e tij. Të gjithë këto elementë formojnë puzzle-in e një njeriu fjalpak e punëshumë, që ka ditur të ndërtojë dhe të forcojë imazhin e tij në mjedisin futbollistik të hapësirës shqiptare, hapasapi, pa zhurmë e me vendosmëri. Sot ai është trajneri më i lakmuar në këtë hapësirë. Ballkani i Suarekës është një superfuqi e futbollit kosovar dhe arkitekti i zonës teknike që mban meritën në këto suksese është Ilirdaja. Trajneri i sukseseve të mëdha, ai i cili përmes këtyre arritjeve po thyen edhe barrierat mentale në sportin shqiptar, se shkolla jonë e trajnerëve nuk mund të jetë konkurruese jashtë kufive. Ilirdaja është shembulli i kundërt, për të asgjë nuk është e pamundur. Ok, Daja, jemi në studio, nuk e di si të duk këtë përshkrimi sinës, profili që ju kishte bërë? Falenderoj jashtë masë, në pak në buri, pak në siklet, sepse përësiset janë pjesa më madhe arritjes karierës time, por gjithse cili ndoshta edhe unë në këto situata nuk është se ndjehet shumë komod, sepse kur flet për veten, çdo individ e ka vështirë, por gjithsesi e falenderoj shumë për çdo fjalë që ka thënë Vincent. Korrekt të kishte përshkruar edhe bukur pa diskutime edhe normalisht për meritat që ju keni edhe me këto 42 ndeshje tani në Europë edhe më shumë me ndeshjen e ardhshme me Astanën. Ajo që unë dua të di në fakt është trener se ku ndryshon Superliga Kosovare nga Superliga Shqiptare. Ju keni trajnuar edhe këtu në fakt në emra të mëdhenj, keni qenë edhe trajneri i Tiranës dhe trajneri i Partizanit. Cilat janë ato ndryshimet që ju vini re? Unë do të toja që ajo që është elementi parë që është i dukshëm është infrastruktura, pra në Shqipëri janë ndërtuar stadiume goxhat mira dhe janë terrenet ku mund të performosh në një mënyrë të dur në cilësi. Kjo ka filluar tashmë edhe në Kosovë, sepse ka një projekt qeveria e Kosovës bashkë me federatën për ndërtimin e disa stadiumeve dhe disa të tjerve të për t'i bërë rekonstruksione, që do të thotë këtij futbolli që zhvillohet këtu në Kosovë, që ka goxha element mirë, jo vetëm në drejtim të cilësive të ndeshjeve, po edhe individuale të lojtarëve. Do të thoya që do ishte një reklam akoma më e mirë kur nëse këto shfaqje do të bëheshin në ato stadiume për shembull që sot disponon Shqipëria. Kjo është pra do të thoya elementi kryesor që bën dallimin midis futbollit në Kosovë dhe futbollit në Shqipëri. Për sa i përket cilësisë, unë do të thoya që po themi që janë aty, pesë më shumë, pesë më pak. Mm-hmm. Sepse edhe këtu ka ekipe që luajnë goxha mirë futboll, ka lojtarë që janë me cilësi goxha të mirë për rajonin ton, ku do fusja Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë dhe Malinezinë, pra në fjalën rajonin ton përmbillen këto katër vende, sepse po të dalim pak më tej, sigurisht që pastaj nuk ka vend për shumë krahasime. Besoj që në të dyja kampionatet, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, është ngritur cilësia. Kjo pak më shumë në Shqipëri për vetë fushat që disponojnë stadiumet në Shqipëri. Dhe nërsa për cilësinë e lojtarëve do të thoja që janë pothuajse të përafërt, sepse edhe këtu ka goxha lojtarë të mirë dhe ajo që ndoshta dallon me në Kosovë është fakti që lojtarët këtu kanë një disiplinë më të madhe dhe kanë një edukat pune apo kanë një qëndrueshmëri më të madhe për sa i përket virueshmërisë. Nuk janë si disa lojtarë në Shqipëri që me momentin e parë që vjen në vështirësi kërkojnë që të ndryshojnë klube, nërsa këtu ka më shumë qëndrueshmëri në këtë drejtim. Këto ndoshta do ishin do toja unë një analizë jo e detajuar, por që e përgjithshme e asaj që ndodh në kampionatin shqiptar dhe në kampionatin e Kosovës.
Daja, ju keni disa lojtarë nga Shqipëria, absolutisht dhe element shumë të mirë të Kosovës, sepse normalisht grupi që ka këto rezultate ka lojtarë me cilësitë të shkëlqyera. Por në fakt, ajo që unë dua të di është si joshe lojtarët nga Shqipëria, qoftë Gripshin, Koliçin, apo Trashin, ishte pjesë financiare? Edhe Ismail Gecin. Apo? Po, Gembi edhe Ismail Gecin, por unë do toja, po e filloj me Jashanicën e me Gripshin. Të dy lojtarët i kam gjetur këtu në Ballkan. Do të prezantoja më shumë paraqitjen e Gripshit, sepse dihet që Jashanica e kanë vënë një standard në futbollin edhe shqiptar me prezantimet me Skënderbeun edhe këtu në Kosovë, nërsa Gripshi është një element që duhet parë, sepse në këto dy vitet këtu në që kam unë në ndrejtimin e Ballkanit, Gripshi është bërë një lojtar shumë i rëndësishëm për Ballkanin, që ndoshta mund shikohet jo në këto momente, sepse kombëtarja e Shqipërisë po kalon një formë të jashtëzakonshme, por që mund të jetë një element pse jo për të bashkuar edhe në të ardhmen për si element i ekipit kombëtar. Unë do të thoja që nuk ka të bëjë me joshe, ka të bëjë me korrektësi pune, kur lojtarët shikojnë, unë aty kam edhe Dalipin edhe Gentin që i kam pasur lojtarë të Elbasanit dhe të Tirana, dhe besoj që kur shohin që stafi bashkë me trajnerin janë të përkushtuar, janë korrekt në marrëdhënie me lojtarët, sigurisht që edhe lojtarët janë korrekt me drejtuesët, kështu që ndoshta korrekësia dhe ai pasioni që kemi për në punë ka bërë që lojtarët na respektojnë akoma më shumë dhe t'japin maksimumin e tyre në çdo ndeshje. Okej. Okay. Daja, unë thash pak më parë keni qenë dhe trajneri i Tiranës dhe Partizanit, edhe kjo javë sigurisht që ka ofruar edhe derbin e kryeqytetit Partizani Tirana në shifra 2-1. Do më thuash pak si e pe derbin ose ndoshta si e përjetove? Të them të drejtën, e kam parë i qetë, por pak i shpenguar, sepse ishim në grumullim një ditë për para ndeshës se kishim kampionat. Sigurisht që pash një derbi që për mendimin tim kishte ritëm, kishte ato gjëra që gjithmonë shkojnë në një derbi, që ekipet ishin më shumë të kujdesura, që mos përshonin sa për të shkuar të golis, sepse kjo duke edhe në aksionet, apo në përfundimin e aksioneve në fazën e sulmit, ku në zonën e golit shkonin me dy lojtarë, që do të thotë nuk është një sulm agresiv, sepse ishin kujdesshëm më shumë për pjesën e mbrojtjes, por sigurisht që derbi nuk ka shumë spektakël, sepse është një ndeshje për të fituar, sepse dihet që derbi Partizani Tirana është, po them, ndesha më e ndjekur dhe më e pritur në futbollin shqiptar, ajo që reklamohet edhe më shumë. Megjithatë, unë them që pavarësisht se nuk ishte shumë spektakël brenda, por që loja ishte goxha e luftuar dhe kishte një ritëm të mirë përsa i përket një nivelit të kampionatit në Shqipëri. Kështu që më pëlqeu, derbi u vendos nga disa episode, sepse në përgjithësi derbet vendosen nga episode. Dhe sa radhe ishte në kaun e Partizanit, sepse e kërkoi ndoshta më shumë gjatë 90 minutave për të shkuar tek fitoria, apo në ato momentet e fundit ku loja u barazua, ndoshta edhe duke pasur edhe fatin në anën e vetë, ishte një derbi që në fund fare krijoi spektakël me ato realizime që u bën në fundin e ndeshjes. Okej. Okay. Genti ka diçka për trajnerin Daja, po Gent? Profesor, përshëndetje. E vërtet për të gjithë ato që nuk njohin personalisht, ndoshta nuk kanë shumë informacion për sa i përket aspektit psikologjik që ti kushton ndeshjes, por doja të pyesja, çfarë ka ndodhur me Dajën që në Kosovë qesh më shumë se sa në Shqipëri? ndoshta është ajo pjesa që Digenti mban mend tek Tirana, përsi se
kemi kaluar një vit pajtën që kam qenë drejtimin e Tiranës, kemi pasur goxha lojrat mira, kemi pasur një grup mirë ku do të veçoj edhe ty si djali mrekullueshëm dhe sportist goxha i mirë, si kapiteni i ekipit, bashkë me Karabecin. Do të toja që ndoshta ajo periudhë nuk kam qeshur shumë, sepse në vitin e dytë riformatuam edhe ekipin dhe në momentet që ekipi po merrte atë rrugën e dur, në atë moment u ndan edhe rrugët e mia si trajner me Tiranën, që ndoshta është një nga pengjet e mia të karrierës në trajning. Kështu që këtu ka dashë Zoti që kemi pas edhe një histori fantastike. Është një qytet që nuk të vën kurrë në presion, përse është një qytet i vogël Suareka, po ka njerëz me zemër shumë të madhe dhe janë shumë mikpritës edhe të ekipeve të tjera të futbollit në Kosovë, jo më të ekipit vetë që mbështesin këtë xhamin. Dhe besoj që vuri re në fakt buzëqeshjen. Por mua më duket pak edhe pesha, nuk e di a kam konstatimin. A e kam konstatimin e sakt, po ndoshta është mos është në mënyra si keni vendosur telefonin. Ja, ndoshta është ajo, por që mund të thoja që ndoshta kjo është ajo pjesa që tashti jam më i buzëqeshur se sa në atë periudhë, ndërsa për peshën besoj që nuk kam lëviz shumë. E po mirë, në regull, që nga efekti kamerës. Daja, po, tani dhe ditë shka tjetër. A keni e dhe sa do të qëndroni njërë të Balkani? Atyre, për të në kontratën, e kam tiri në fund të këti viti, por që nëse gjera do shkojnë këshu si që kanë shkuar këtë periudhë, pse jo mund tjetë edhe ndoshta ma fat gjate, qëndrimin këtu, sepse... E kuptoj, a keni ju ambicje personale për të shkuar më tej se Shqipëria dhe Kosova për të trajnuar? Tem drejtën, çdo trajner ka ambicje dhe veta, sepse nëse nuk ke ambicje, nuk i shtyn gjërat për para, por natyrshëm, kur je në kontrat me një klub, nuk mund të përmëndësh edhe ofertat nga klubet e tjera, gjë për cilat të them të drejtën nuk më kanë munguar, jo personalisht, por edhe klubit i kanë ardhë oferta, edhe jashtë Kosovës, jo në Kosovë, por që nuk është korrekte që kur jenë në kontrat me një ekip të klasësh për ofertat apo për prishmëritë se që do ndodhi nesër. Unë besoj që ndoshtë ka arë momenti që në bas një cikli në Suarek, që nuk mendoj që do mbaroj që këtë vit, por mendoj më gjatë, pse jo mund përvojë edhe një aventur ndoshta në një kampionat tjetër më të fort se sa Shqipëria apo Kosova. Okej. Me gjithë për momentin jam i kënaqur këtu ku jam shumë i kënaqur. Po pa tjetër, nuk e vë në diskutim, se normalisht kur bëni sukses, pa tjetër që t'jeni edhe i kënaqur. Daja dhe diçka të fundit sa i takon ndeshjes së radhës me Astanën, si po e përgatitni, si është ekipi nga ana psikologjike, si e cilësoni krahasuar ndoshta me ndeshjet e kaluara? Unë notoja që nuk ka ndeshje të lehtë në grupet e Conference League-s, sepse nëse nisemi nga shumë element, neve jemi ekip modest në kuptimin me emrin Dinamo Zagrebit apo Viktoria Pëlzen, që janë ekipe që kanë qenë në grupet e Champions League-s dhe kanë një tradit, po temi shumë herë më të madhë sa Balkani, vjetë po ju përmënd një element që Balkani ishte, me qënëse për herë të parë, përfaqësoheshim në Europë dhe ishte në gjithë historinë e këtyre kompeticioneve europiane, ishte ekipi që kishte koeficientin më të ulët nga gjithë ekipet që kishin qenë prezent në grupe qoftë edhe të Conference League-s. Kështu që mendoj që nuk ka vend për të nënvlerësuar Astanën, sepse dhe Astana është një ekip parësisë nuk ka marrë rezultate në dy ndeshjet e para, por që nga ajo që kemi ndjekur dhe që kemi analizuar, mendoj që është një ekip i fort, është një ekip për të respektuar, sepse nëse do bënim ndoshta
nuk do ta respektonin, nuk do bënin mirë për presidentin ton, por besoj që edhe djemt janë me këmbë tokë, e din që kanë një përballje të vështirë, kemi një përballje të vështirë në ditën e ende, por shpresojmë që ashtu si në çdo ndeshje tjetër, sidomos në të luajtura në Prishtinë, në stadiumin Fadil Vogri, ku kemi edhe mbështetjen e tifozëve jo vetëm të Suaregës, por edhe të Kosovës. Jemi shprehur goxha mirë pavarësisht rezultateve që kemi marr, por që do të vlerësoj edhe faktin që pa dashur të marrim në kështu veten mësysh që deri tani në këtë udhtim të dytë në Europë neve i kemi të gjithë ndeshjet e fituara në Kosovë dhe shpresojmë që me këmbë tokë, shpresojmë që duke vlerësuar në maksimum dhe drejt Astanës, sepse është një ekip për të vlerësuar, të bëjmë një paraqitje sa më të mirë dhe pse jo marrim dhe një rezultat që do ishte rezultat pozitiv, do thoja. Po, ashtu shpresojmë të gjithë në fakt, edhe ne sigurisht që e ndjekim Ballkanin, sepse çdo ekip, qoftë nga Shqipëria apo edhe nga përfaqësuesja e Kosovës, jashtë na bën krenar edhe ndihemi vërtet shumë mirë me rezultatet pozitive që ju po merrni. Kështu që të falenderoj Daja që ishe me ne dhe të uroj shumë suksese. Edhe unë të falenderoj dhe që më datë mundësi të komunikoj me sportdarësit shqiptar. Dhe do të thoja që me juve si një nga moderatoret më me eksperiencë, nuk do të thoja se moshën një relativisht e re. Do kisha kënaqësin që përsëri të jem në lidhje sepse në fund fare, ju e dini që unë nuk qëndroj shumë gjatë në për këto studio televizive, por që me një moderatore si ju, pse jo, do kisha qep që bashkëbisedoja në përmjet jush edhe me sportdarësit shqiptar. Të falenderoj shumë, Daja, je gjithnjë e mirë pritur në Studio Sport në Vision Plus. Faleminderit dhe shumë suksese për ndeshjen e konferencës me Astanën. Ju.